Si me dojsh këtë zemrë, se kom knu këtë kongë 700 herë me knu brenda ditës nuk më buhet bajat, kështu që faleminderit shumë për këtë kongë kaq të bukur, Zotrina e Mabazi. Ti ma ke bu kongën, ti ma ke shkruaj tekstin, orkestrimin e ka bërë Fatos Canolli, që e falenderoj pafundësisht. Zonja dhe Zotrini ka të shëndëruar, mirë mbroma dhe mirë se vini në shohë spektaklin tonë dhe fjuajën në Odeon, mirë mbroma na em. Mirë mbroma mirë. Kogja fula. Ha? U mirë, kogja slash, për një moment, bune me folë. Mbeta të prit.
Mi mama të gjitha, mi mama Kosovë, mi mama shqiptar, ku do që të jeni? E nga do që të jeni? E po s'ka më bukur se që do të shtu në mbrëmje dhe të djeli në mëngjes, ti përshëndesish shqiptarët, ku do që janë e botë. Dhe s'ka më mirë se kur merë reagime prej të gjitha atyre. Me bëri përshtypje, një ditë më mori njerin nga Australia dhe më reagoj për një musafir. Sa e mlumë të ru që e kam pa aty dhe gjë shumë e bukur. Nuk do të thotë se mund të ta ketë parë në transmitim, por e ka pa në YouTube, po. E rëndësishme është që marim reagime të këtilla gjithandej për spektaklin tuaj, për Odeonin që shkon në radio televizionin njërë dhe të një. E jemi bashkë me sfondin prapa që është jashtëzakonshëm, është Prishtina ime. Po ta duash dashurin, eja në Prishtin. Edhe vërtet eja në Prishtinën e bukur. Ne ecim tutje, sot të themi shumë qatë bukur, në spektaklin tuaj, në spektaklin ton. Këtu në sheshin e fjales e mire, këngës e bukur, me këtë skenografi tër glamur. Dhe sigurisht për këtë glamorozitet dhe për këtë spektakl, të cilin e realizojmë bashkë, jemi autor dhe kreator, edhe ju qeni këtej, edhe para kuintave, edhe prapa kuintave, edhe sponsorët tanë, edhe spektatori ynë, edhe telespektatori ynë, të gjithë së bashku meritojnë një doar të ty këtë marë. Që shka vesh më i ty qëtu? Kjo puna e veshjes time është shumë interesant, sepse është një faqe në Instagram që e gjeni Start Fashion Shopping, ose hyni në Instagramin tim, përmes meje e gjeni atë faqe që gjeni kostume shumë të bukura edhe të mira, por edhe të përshtatshme me çmimin e standardit tonë në Kosovë. Kështu që ja u sugjeroj edhe vizitojeni faqen Start Fashion Shopping. Këtë e dëni të gjithë që unë vishën vetë, kërë bukurin tim është për kujdes vetë Zoti. Kujdes nga dhe në përqinë, që ti për mund, unë ti me mu. Pa humbur kose do të kemi shumë qatë bukur, do të kemi musafir tepër të veçantë, që nuk lidhen ma me zgjedhjet, tash jemi tamam në spektaklin tonë. Por, fillimisht le të vinë ato që na sjellin gaz e humor përmes satires, alegorisë, e humorit të tyre, artistët e humorit, Dada Hyr dhe Kunja! Bo qashtu se bihrijes dhja dinti. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Teuta, happy birthday to you. Humorime për ty, Dada Hyr, humorime për ty. Faleminderit shumë, Urime, sa vjetë i kina bo s'kallzojnë. Po na kallzojnë, po sa mirë. Faleminderit shumë, dhe njerë, shumë faleminderit për urimet që po mirë. 120 me neve të najna po vazhdojnë. Qa. Ha bre quva, e tu visha, e tu ndriqa, e tu bona të sokër. Dhe isha me donë shihër, thashoj hyr, e thira, hajde më i me mu, dolim se kom i blet diqka, tha e kom marrë benzin, hajde merëm, shkojna bashka. E shkova, e mora shkum që atje me një qendër dikon. Interesant, si këna hi aty, ishte një dugoj e re. Ajo dugoja shkrujke mal nga Turqia, Egjipti edhe Dubai. Thash tyve pa hi nuk e la. E qi mrana kur po këshyrim. Plat dugoja rush. Mrana po ne keni qik, ajo shqiptare, e bukur shëshëm. Edhe një bur, a i bur i huj, po dike ka pak shqip. U afrova thash ta blejna i bluza, dhe na i diçka. Kura i tha zoj, tha, të na tha nuk janë tha me numra. Të senet. Po të në kohën ajo shtrigave që keshke. Kura vërt janë i zapet të më zgërdi hi edhe që i vetën e vizatu me Nike edhe i ka. Thash po, qysh i keni pra, hajt kallëzëm. Tha po, tha për shamu, tha numri, tha XX, tha të na rritu.
Tha, është e vogël. E më tha tamam, e tha shumë e madhe, i kësa tha mashallah, tha shë XXL, tha XXL është ty bej arabi. E kështë bra, jo, Pida, të mbuni nervëz, so që zita që mi thonë. E ti këthena, thashi, sholat kruhen atë vetlat vizatune të vinë tuk, tlak. E prej notit të ka pa një peshore, tak, thash që ta po du me marë, kuraj, zoj, ajo thash shumë efikase. Tha se asa nuk ka, tha, është tha pa nura, tha dhe pa stres. Tha se qyrë me slika, e të ka pe qita në tokë hypan ta. Pe këqyri, thash pe marë. Pe marë, thash se deri tash pas në mri, veç deri të lupa. Kur të mri telefonti, du mja një stereozit gjithën. O, e dhune dhe shta me mborat atë fshisën që po fshin vetë. Po. Thash ta marë kur më ronë men, thash na sheton vetë nejtë, rënëva jo. Po. Që në njësë të marë veç, edhe buri po më thot pa arë gjallë shumë. Po tja. Po. Dina du që më tha. Tha, oj gru, tha, që je normal. Shë. One qysh, për sërit e, ti gru nuk je normal. Urno, hajt edhe njëherë, hajt, për sërit e, apo të një mirë. Tha, o, ti s'je normal. Thash, ti je normal, thash që ngën, thash një gru, e ja zbaton urdhrat grus abnormal. Mu burri janë, po më thësha, zemër tha, shkencëtarë të kanë vërtetu, tha, që burrat ta mrena ditës i përdorin 10.000 fjallë. Shete. Po, tha e grata rreth 20.000 dikon. Që? Po, e këshyra. Allahin, thash mire e kanë. Thash normal që ashtu, kur na duhet juve tru thadve, ka 2 herë mja unë përsërit senet. Që aty është problemi. U këthim thaur, no? Urna. Po, Edhe një herë. po dhe 2 herë duja unë përsërit, je 20.000, po 30.000 e ma shumë. Unë e këti temit. I këthina pjaba, ja i zamara, msha Allah hile na i herë hëndër. A ju, është pse ju, ta se so herë tha du me ra, tha e kënëja jetin, ta para si më mëzonë gjumi më mrujt pe i shejtanit. Ja, dhe më që bënë, që mas miri bënë një postim. Thuj, po e jepi burin falas, pe fali burin. E shkrun, me hargjur nuk hargjën. Po as me vyv, sen zvyv. Po nan me dhe sa të livdajsh. Edhe mas nej për njëherë vetë shukët. Edhe shkruje bonus. Din me rejt edhe pa e vetë hish kur gjo. Bash njej si buriem. Po që jo pas ke mari noti këtë në bura vëtun. Më ja e me nën të ardhën me ta aja i najsen. Juzi. Aj du si jëtë getë e thët. E ardhmja i takon ati që e qënjëros të keqen dhe e mbjell dashurin. Shëti, i meqëm. Se në rani dhe kudet. Këtë liri ka nevoj që ta ketë rëfimin e saj, të lavdishëm, të luftës për liri. Jemi son të këtu me zotriun e nderuar Jeton Kuqi. Jeton, mirë mbroma, mirë se erdhe. Mirë mbroma, mirë se gjetëm. Si je Jeton? Mirë, faleminderit. Jeton, ju jeni prej? Prej Kotlinës Kaçanikut. Ka kuq në Kotlinë Kaçanikut? Ka kuq. Ka kuq, ha? Jeni gjithë shumë vita aty? Jemi Den baba. Den baba den, se jemi kuq tafërt me kuq të pejes, të vushtërisë,
Jemi me origjinë prej një vendetar prej Shqipërisë. Fëtë dhe kush që kanë kriju Malin e Zi. Po. Faleminderit që jesonte këtu me ne. Faleminderit. Jemi këtu me zotrimin e nderuar Haxhi Çallahu. Haxhi mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, përshëndetje, mirëmbrëma për gjithë stafin tu. Jam nga komuna e Kaçanikut, vin nga një fshat Gajre, Thirrët, afërsi qytetit është, por ndryshe aty jetoj veproj. Tanë jetën. Aty, sikur të parët, ha? Sikur të Den parë, baba den. sikur gjyqje Vazhdon edhe Haxhi. babi edhe unë aty jetojmë. Që luftoj për liri, po i shpëtoj luftës për të na rrëfy. Falë Zotit i shpëtova luftës bashkë me këtë shokun tim, nga fillimi ishmi në luftë, deri në mbarim, ku ishim bashkë me Nazmiun, gjatë luftës. E kemi këtu një pjesëtare të UÇK-s, të nderuar, që sigurisht ka qenë shumë e re në ditët e lavdishme të luftës. Eliverta Alia. Mirë se erdhe Eliverta. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Unë jam Eliverta Alia, jam nga Pogradeci, po pseudonimin më shumë njohin Majlinda. Nga Pogradeci. Po, Eliverta Alia. kam qenë në një studente e re, kur i kam gjutë këto protestat Ku ishe studente? në Tiranë, Në Tiranë. Akademinë Ushtarake. E çka kur e dëgjove E kam lënë, domethënë kam qenë pjesa, kushtrimin për liri? po, edhe plus kam qenë nona e 2 fëmijëve, unë me gjithë burrin kam hyrë në luftë. Ishe nana e 2 fëmijëve kur erdhën në luftë. Interesante Eliverta. Po gjatë luftës e ke pas emrin e njëjt apo? Jo, aty e kam pas pseudonimin Majlinda. Kjo është një pseudonim se kam pas një motër para meje, ajo ka vdek shumë e re, e ne me atë dëshirën e saj, unë e kam plotësuar. E gravove në Po, edhe sot e sot unë atë emër e mbaj. Jemi këtu edhe me zotrimin e nderuar Faruk Hajdini. Faruk mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mirëmbrëma, Si Faruk? mirë, Faruk, ju vini prej? Ferizaj, Ferizaj. Asa do na mi thon Ferizaj. tamam. Tamam, ashtu. Sa vjeçar ishe kur shkove luftë? Po luftë kam qenë 20 vjeçar. I 20 kom bush 20 vjet, faktikisht në luftë. Ku i bushen luftë? Luft 20. Ja marr për Gjermanisë. A erdhe prej Gjermanie. Në Gjermani kom jetu vetëm 3 muaj. Se shkove më herët? Shkova se një vesh sërbet në morën një noti, mu më rrën, Ku tako ishin, ha? Ku më kanë taku? Ma morën një noti, ashtu, edhe më patën rrej 24 polec, u më lanë që thojnë, ka qenë natë Bajram me adet, edhe Ku në Ferizaj? Ferizaj stacion policijës 24 polec. Se harraj atë Në stacion, 24 policion. 24, ka qenë vakti drejkës tive. Fati jem me ongrat të rej ma kalablek. Edhe të është në mazë më rrehen ata, në e banën atë qefin 24, se po del të është edhe 25. Po pse të arrestun? Po unë isha të punu, për me mojt familjen. Punë isha me cigare. Aha. Me cigare. Edhe shka më interesant me 7 paqeta më kanë gjithë. Aha. Ka pas tjerë me shtega punojshin nuk i ngoshin, mu me 7 paqeta Ja, ta kanë vënu pikë? ma mnu pike. Edhe më e keqe që më rrenë nërë si babës. Anë në sytë Edhe i thike baba po ndromi o bije, i thike ati në polici, po ndromi me birin tem, me djolin rrehu mu, ma fështirë nuk jesh. Edhe shkove në Edhe Gjermani. ative nuk ju dëke interesant pëse më rreshin e toj, mu më quba dhe në stacion, Aha. se e dishin ata shka bujnë. Edhe stacionu më rrenë 24 polec, edhe po më thojnë dil tashtë. Tu dol një polici ma ma zunë i derën, i madhë, po du me i nërmjet konve nuk më lejajke, i ngushtejke konë, nërë sjetla, i ngushtejke në sjetla, po thot je i lirë. Ta man jam nisën pëndrejnë kryu më ka qitë për tuke. Edhe jam nisën një rrugës, po vazhdej që shtu zhakë, se s'gudzisha mu që në kom, unë për cjelëshin. Një nep edhe po kalan atë pari, tu që u dhanë pazar me shqitë, se në të bajromi, o doj, thash ka të kam bohat një më, thash doj lërgohu. Se unë i rret isha. Kur edhe të shpia, ishim bo dhej edhe familja, kuptuat, aja. Ta një mama më nunat piken që thove ti, nuk u dzisha me nej këtu, se kum poshe në marshin. E u dëtyrova me do në Gjermani. Si dole Në qytet përfundove në Gjermani? Në Gjermani kam qenë Milhazën Turingen. Turingen, 3 muaj me nëzi që kum nejt. Edhe? Edhe kur erdhen puna mu këthu në Kosovë, edhe erdhen ata me orë vullnetar ku shvje për Kosovë. Ishmi në dhomë dikone në 30 e dishka vejt. Kur erdhen ata ku shko vullnetar me orë Kosovë, i pari që i gishtin, tha, Sovjet i ki 9 mëj.
A e di për familje tonë i sen, thash, ja s'di sen, se s'dishmi, se s'kishmi kontakt me telefon, se luft, kuptu. Tha ti ju, për s'dyti po dhe t'apet, a ka me orë në Kosovë, asë njës që ngeshtë, në apet, për strejt apet. Kjo thotë o burra që unë tha se kjo 19 vjeqari po vje ju, mu bashkan gjithë edhe 2 shokë, erdhe më luft, po më tjetër anë dhe në tash luft, më thirë dikush telefonat në Gjermani. Pe kopi telefonin, pëtham ku shie po fuli, pas më prezetën emim, pëtham po më vetë Kosova ke morë vesh në i sen. Thash jo, tha babën tha ta kanë mytë. Po ma dhonat të fundit të tjilnimin, edhe unë tash vinë Kosovë, e kry luftën si o ma mirë. Që erdhe edhe në për Italinë? Ko më ardhen për mes Austrijës, me autobus, edhe në Itali mirë, në Itali edhe kena zbrit në deti atje në Shqipëri, në Dorës, në parë Dorëse. Po edhe erdhem në luftë, ndoshti zoti i pështum, babën më kanë rej shumë, sërt më kishin rej, po edhe i ka pështu jetën në Danimarë. Jeton akoma? Jeton në Danimarë. Ku jeton? Në Danimarë. Në Danimarë? Po. I ka britë të thyne, i ka me kalash dhamë të thyne, kuptuat ata, ka e kanë shtindu. A gjatë luftës përfundojnë Danimarë, ha? Po gjatë luftës. Po shko më interesant ata e kanë di që unë jetoj në Gjermani, e kanë morë sëpët e kanë rej babën me fotografi të emën, që në kanë fotografu shëshnia në luftë. Edhe baba rej me fotografi të emën, baba nuk e ka di që jam në luftë. Ka menu montazh. Ka menu që jenë Gjermani. Montazh kanë bo këta. Bukur shumë, jemi këto edhe me Nazmi Hasaj, Nazmi mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mirë Para se me hyrë këtu the qashtu gjithë i fundit kom karo hise. Qashtu unë, pak për shukë kom qëllu si tolerant. Unë em Nazmi Hasaj, pi komunës Kaçanikut, jetoj me një fshat ofër komunës Kaçanikut, në mes të perizojtët Kaçanikut që quhet Gabric. Jam krenar shumë me atë fshat se ka pos shumë ushtarë të QK-s, ka invalida, kena dëshmor, jam shumë krenar për atë fshat që kam lind aty. Kur shkove në QK, në realitet? Para se me shku në QK, se është një rëfem shumë i dhem shumë i jemi, që më dridhët ke trupi, atë shumë apatë në rej babën sërpt, me gjithë vëlla, që 56 vjetë më ka vdek baba për 2 javë detë. 56 vjeqarë. 56 vjetë, kurse vëlla në mbinë 2 mujtë detë asë në gjithë s'ka mujtë me livrit, që që për torturat në dheja. Edhe në dëgju që po është një gropi o QK-s, me shok, të pare njeri që kom taku Hajrosh Kurtin, thash Hajrosh do të me shku gjithë qysh Shqipëri. Edhe kanë formu një grupë të QK-s me 18 korrekt, 98 kena auto për Shqipëri. E kanë formu kush? E keni formu bashkë? Shumë. Po, kanë orë prej. Aty në fshat? Jo, gjitha fshatat. Gjitha fshat? Po, Ninka e Dogona e Eliezat e Bajnqe, Dura e Gabric, e na bon janë 24 vetë, edhe kena auto rrugën e kena morë për Tropoj, për Shqipëri. Aty jena pregadit një 6 javë detë, Tropoj, pe Tropojës kena shku në Krum, pe Krumës në Sanë, pre Sanit kena ranë, ure gjatë rrugtimit, po ta teloshe, për ngarkesë sa që të modhe që kishme në korrit, e theva komën e djatë, 2 bilizykt edhe themrën. Edhe meta të na une në kufe aty. Kishit shumë ngarkesë? Ngarkesë, mbi 70 kg i kena posë. Mbi 70 kg? Mbi 70 kg, qaqë dëshire e modhe që të bina qaqë shumë armatim Kosovë, t'ju obi shokve. Une me mytë që edhe 2 vllazit me t'i furnizoj me armë edhe t'ju bashkan gjitë me u QK-s. Aty e theva komën edhe unal me met balashi edhe set malsiu ka ne ton ditën aty. Ato ranë në Krum aty, këto në Krush. Prej Krushës ka orë një grupë, më ka morë aty, prej aty të na kina pushu pak aty në Krush, të na kina shku në rrugovë të hasit, në rrugovë të hasit janë pregadit. Shok, para më nëngjesit me rrua, unë e meta me një kushërit emin me Heredin Hasaj. Me komën e thymë se isha i paliveshëm. Aty një 5-6 javë të na shep, hoti, më ka morë mu, më ka prunë shpe. 5-6 javë beta? Aty i paliveshëm jam konë, do me onë 3 herë më ka roli kura e komës qatë shumë. Në ndoni familje? Po, familjen e shep hotit. Të marshin ilegali? Po, aty në not, edhe ma kanë për mjekon, më ka mjeku aty, po nuk kishin rrethonat për me shku në spital. Edhe kur erdha momentin ma të fështirin e kum pas kur kum hinë në barë, kur e posh asë një antar të familjes, nuk e kisha pas në shpe. Pse kishin? Kishin... Ofenziva dhe kishin... Po, i kishin largoj, i kishin sulmu ato edhe
u takova me një kojshi, tha, familja jote gjindhet te motra. Edhe aty me një kojshi, shkum me kerm qoj, te motra, nuk më pushu as një orë, kur dhonë rëtha për vlavën e dytë. Tha, Islomi, tha, u plagu, tha, dhe keq. Tha, sho, vesel trego ma o vro, jo, tha, 2 durë sa i ka asë. Edhe sot a dit i ka dorë gishtat e këpot. Të 2 durëve? Jo, dorën e majt i ka gishtat e këpot. Edhe mo, nëse mo, mas të nena u këthy ma pjatë fshat, të na ma arrestu në vlavën e dytë, që është sot dëshmor, e ma kalon veç një djallaj, e ka kry shkollën, ka kry fakultetin, po mërzia me madhe është që nuk mujti me gjithë punë këto, fizikterapin e ka kry, edhe u punësu në Gjermani. Do me dhoni ka pos disa oferta veç i ka apliku në Gjermani, djalli dëshmorit këto nuk patku. Rëfimet tuaja janë shumë thella, shumë, sepse janë betejat janë. Jeton, kur shkove në QK? Unë në QK jam bashkangjit me 26 shkurt 1999. Dita edhe datën. E di datën, o konë dita e pare fillimit të luftës në trejtë Kaçanikut. Në atë kohë dhe komuna e onë të lezit o konë një komune përbashkë në Kaçanik. Unë si student i fakultetit juridik edhe pse një vjetë me vones, jam njësë me shku në provim, se të nesit e kisha provimin të provë atë Arsim Bajrami, bashkë me kojshien të emë shok gjeneratës Sabitin po është dëshmor. Prej fshatit kemi dorë në rrugë kryesore, i njip në autobus edhe jam orë dhe në Kaçanik, dhe në qytet. E njim gjujt me të njim tonat që përbomët, kur vim Kaçanik në kontakt me shok të mi, të një luft është dhejtë pustenek, unë e këmë zbrit për autobusit, këmë vazhdu në fshatin bëbë, në gajre një vaj, në fshat e emen edhe me bashkëtoftar tjera në bashkangjit, do më thonë dita e pare luftës, o konë që ajo, prej vullnetit madhë, prej tërturave, sikur pjesë tjetër që kena vujt, me zë që këmë prit, janë atë aspekte me dorë sot ma patriat si tjertë, po e kena pasur me vdeko, se një akon njekt për njekt në tërtura me prindin vetë, edhe ko 26 shkurti 1999. Cila nisi ka qenë ajo? Unë në fillim kam vinë në togën vëzhgus me komandantën e togët, tash është heroj kombit Milajm Ljoku. Pas pak më kalu masën policinë ushtaroke me komandantën Gjabir Eleze, me agjinë me tjertë. Unë pas një kohë shkurt. Transferimi ka ndodhë mas ofenzivës dytë, mas basokës që ka ndodhë fshatin tonë, kër jam transferu për bazë në Rambuje, që o konë baza e brigadës në 62, prej aty të këmë kalu në policinë ushtaroke. Në policinë ushtaroke. Këllë sot e bojë mblejmën e policinë ushtaroke. Cila ka qenë beteja e parë që t'je ke ndjekë? Beteja e parë ka qenë beteja non morsit, mas ramis fshatit i vaj, aty ku na kanë rohë dhe dëshmori parë heroj tani Milajm Ljoku dhe këshirin e Mërlla Kuqi, ka qenë beteja e parë non morsit. Aty janë vro, aty na kanë shpërngull, kanë menu shkit me na zhvendos tanve, po ka qenë fat që herën e parë janë vro veç 2 bashkëshatarët mi. Tash njëri është hero, tjetër dëshmor të kombit. Tash sa vjeçar ishe? Isha 19 vjeçar. 19 vjeçar. Po në përdorim të armatimit të për pushkën për herë të parë, në përdorim ma ka mësu bashkëftarin Nuhi Provëliu, se s'kisha provoj edhe në takimin e parë që shkoj, po du mu aktivizu me ta, mu ka të regu, do me thonë instruktori i jem i pari ka qenë Nuhiu, edhe normal edhe Milajmi, komandanti, do me thonë që ato 5-6 dit, kam shërbi si roje, si tanë ato jam stërvit me armatim. Edhe stërvitëshe, stërvitëshe në gjdo kohë që po, qëta pa. Po si e kujton betejën e parë? Po beteja e parë ka qenë, për mu ka qenë jërisi, se të i po gjitha beteja në Kosovë, si shka ndodhë, nga prishme gjithë shka, ajo dhe që në ndodhë me 24-ën, po vullneti ishi madhë, dëshira ishe madhe, edhe dishmi që javë vdekja liri, nuk ka të tërsem, po foli për familje dhe për tem që i në konë për njekë, të më thonë, neve lufta në ka dhe motiv për me dalë në betejë edhe me vazhdu dele në fond. Të forcoj më shumë ajo? Po, më shumë. Të dha më shumë kur ajo? Shumë më shumë kur ajo, të i di torturat që i kemi kalu me prindin bashkë, për njekë të bashkë, do me thonë, edhe si student që atë kohën, kur kam banu në Prishtinë 4 muaj legal, edhe pse isha i ri, u akuzojsha për terrorizëm, që s'kisha të bajnë atë ku më që kënë. Po, pushteti... Që të ndishinin atje? Po, pushteti në bos shpionëve, tash po thamë shumë publikisht, na kanë gjurmu edhe na kanë akuzu për ata që s'isha u që kënë atë ku. Akoma? Po, akoma, s'isha, po a ish vullneti jam edhe piknisja ka mu orientu. Do më thonë, ti e more lajmin në autobus, se lufta ka fillu, zbrite për autobusit dhe drejt... Po, se më nuk ishë mundësi me shku për rrugë kryesore, isha me babën, babës ashtë tjade ka dhe ka dalë, unë më është në komë, 3-4 fshon nga me shku më shatemin.
Haxhi, Bravo. po si e kur dhe. Mirë shumë, ma i fort se kur. Ma i fort se kur, ha? Po. Si ndihesh sot? Mirë shumë, falë Zotit punës, mirë njënda. A mirë. Ka ngecje realisht, Kur i kujton ato beteja? Të kujtohen? në kujton betejat fort mirë. Cila ka qenë beteja e parë, në falqe? Betejën e parë e kam përjetuar në fshatin Pustenikës, me 26 shkurt në 89. Në 89. Ajo ishte beteja e parë që morëm rrugën nga Kaçaniku deri në fshatin Kotlin, fshatin e këtij të afërt. Tani vazhduam gjatë natës në Pustenikës. Se aty veç filloi me 26 shkurt, filloi ofenziva e parë në se ishte komunë, si që tha dhe ki shoku, ishte komunë e përbashkë në ato. Qashtu. Edhe ati filluam betejën e parë me ushtarin e parë të plagosur, tani është polici i Kosovës, veç në mbod emrin që patim në i ushtari, kam kontaktu në fshatin e këti, ka qenë në bushve. U plagose, ja? Po, ishte i plagosur, po. A e din, përsham, njësit i juve, njësit të tueja, sa kishin çfarë numri apo... Për momente... Tash ishte kohë e vullnetarizmit edhe ma... Jo, ati ka qenë, nuk kemi qenë janë njësi, ishme grupacion në mënyrë ilegale që organizojshme... Po, ati këtu. Se unë për herë të parë, për me kontaktu me pjestarë të UÇK-s, kam kontaktu në fshatin Biçec. Komunës Kaçanin këtë parë. Ati ka qenë komandant Bardhe, ndjes pas, dëshmor tani, ka qenë zamens komandant Hajrush Kurtaj, edhe të tjerë, ta kuptoj. Une aty jam kyqën, në 98-ën. Çka the? Unë i bashkohna juve dhe shkoj. Po, aty jam, une kam kërkuar me një kusherit timin, dua t'ja përmend emrin, Sadik Çallakon, kam kërkuar se ku kontaktoj me grupet. Ku bi gjetu që kënë se du me shku? Edhe na njoftuan që në shtëpijen e dëshmori tani, Fadil Bunjakut, aty janë? Aty janë, po. Edhe shkove i takove? Takuam aty, na pritën në mënyrë më të ngrohtë mirë, biseduam rreth organizimit. Çfarë ndjenje? Ndjenje bukur? Thënë drejtën na jem... ushtari i venit. Ndjen më të bukur kur një s'kam dhëtë. Kur i që një tejme, kur i që, absolut. Veç kur e kam pa uniformën, për herë të parë, unë kam pa uniformën gjatë me në ekranit televiziv, po për ta prejkur me dorë time, për herë të parë ka qenë atë. Edhe ndjenja me bukur në botë që ka qenë ajo ditë. Edhe ati kur kam dalë nga ato, se na thanë që të keni vëmendjen tash e tutje. Thash, tani edhe thash të mbrasin sërbët. E përmbushën. Po, uniformën, kur e veshe për herë parë? Uniformën e kam veshën pak me vones. Deri sa varë, deri sa keni gjithë. Deri sa erë nga Shqipëria, erë pak me vones, kishim ati këtu me uniformat njerëzve që na i dhuroshin, por për të kompletuar, jam kompletuar me uniformën 26 shkurt në ofenzivën aty fshatit tim. Se ka qenë ofenziva. Kur ka fillu ofenziva në fshatin tim, unë kam qenë në fshatin e këtij, me 28 shkurt, më falni, kam qenë në fshatin e këtij. Ishmi kohë dreke, edhe na lajmëruan që në fshatin tim filloi ofenziva. Se kishte ardhur njësit e UÇK-s, ishin vendosur në lagjën time, pikërisht njësit e fshatit nga ky, shoku, ishin vendosur edhe aty më larg ka filluar. Edhe na kemi filluar nga shtëpia e këtire, mos gabosha, kam qenë shtëpit këtire të drekuar, veç sa në herë dreka. Edhe aty për aty e kom lanë bashkë me Kusherinin, Sadik Çallakun, Eset Marsiun, dhe shumë tjerë. Tash ka kalu kohë e gjatë, shumë tjerë kemi fillu për fshatin tim. Mirë më Haxhi, thus të veç sa në herë dreka, po kush e bën ta dreka? Drekën e bëshin nëna tona, motoronat tona, që janë heroinat tona. Po kazerma kush ishin? Kazermat ishin shtëpit e tona, ishte shtëpia e këtij, ishte shtëpia ime, jote, ati. Domthon, ato ishin, na ato ishin kazerma. E la drekën edhe? Edhe vazhduan, po. Edhe pse ishte dimër, acar, mund të them, jam i bindër që ka qenë mbora 1,5 metra. Se sikur kur e porosita i kujtohet, edhe 99-a
Edhe 98 dimër Ishin do farë pjesë që ne duhet kalosh me ati farë, ishte bora 1,5 metër. 1,5 metër. 1,5 metër. Po aq vullneti i madh, aq dëshira e madhe për të shkuar, për të ballafaquar me okupatorin, që nuk e nishme as rrugën. Edhe pse kishme armatim, kishme municion, kishme pajisjet tona ushtarake, definitivt. Po Ne I pas po mjaftu shumë ja. Ata na e dimi se sa Qa sa më shumë I siguru. Eliverta, moj po gradecare. Sa të regim I mozaikut shqiptari mirë je? Po gradec. Faleminderit. Tiranë, vjen luft. I tash përfundovën të tovë. Unë kam qenë studente dhe jam martut në Tetov, po me burrin bashkë rinim në Tiranë. A me burrin rinim? Në Tiranë, ajo ishte organizatori I luftës që shkonin nga Maqedonia për të hyrë në luftën në Burri për nga është? Tetovës. Tetovar? Po. Dhe ishit student bashkë në Tiranë? Jo, ajo ishte të djali dajes tem punonte në Tiranë. Në Tiranë? Unë isha studente, rinja që aty e ne jena njoftu. Aty e njofte? Po, a ishte organizator, përse ne jena martu, a I ka qenë kur nisi lufta në Kosovë, a I hini për para me e në luftë, se unë I kisha 2 fëmijë I kisha pak më të vegjël, por kur ajo ishinja që fëmijët që vinin nga Kosova në Tiranë, në vendet shqiptare, Shqipërisë, e ne unë thash, po edhe këta janë fëmijë, unë në qofë se kam për të vdek, do vdes edhe këtu, si jam, do vdes, do ngelen fëmijët panon. Po edhe me shkut në luft, qofë se kam të vdes, do vdes. E ne kam hyj 1 muaj mbas burrit. Po, burri e dinte që do të vish një ditë? Ja kisha thonë. A ja kisha thonë? 3 muaj ditë, neve nuk na ka ditë kërkush në luft, se kena qenë burre grupa. Po, këta e kam plus luftëtar, bashkë në pashtri kishim. A në pashtri? Po. Se në koshare dilim një pjesët dhe njerë dilim nga kosharja në pashtrik, kishim shokët jena... Po, në cilin vit erdhe në luft? Në 98-ën. 98-ën? Po, hyna, 1-2 muaj, si u vra një shokë jonë, unë dola për një muaj kam hy prapë. Fëmijët ishin të sa vjeçar? Po, djali I vogël ishte 1 vjetë e gjys 2, tjetra saj kam lind 4 muaj. Kush kujdesej për ata? Familja jena. Kam familjen shumë... Nisoj se ajo dreka e këti, ishtash familja. Po familja kur I tha që po shkoj? Nuk e kanë ditë. A nuk e kanë ditë? Jo, kur jam paraqit. Jo, jam paraqit nga lufta. Pastaj familjen teme I kam pas shumë për çështjen kosovare, I kanë dash shumë kosovarët, se ne kena edhe preardhjen nga Kosova. A preardhjen nga Kosova? Ne jena Abrashi, e ne jena... Që ajo ndoshta ka tërhek edhe më shumë, po kur I kam pa nonat, e në fëmijët, e në femrat shqiptare, në atë dhunë të sërbëve, s'mun e kam duru. Si uptove, Tiranë ku? Tiranë drejt në Koshare. Pastaj rruga ishte kriju, hyre? Unë nuk e kam pas problem për armatimin, se e kam përdor, se kam qenë edhe një ushtare atje, një rezerviste e Kosta Elverogjës. A ke qenë rezerviste? Rezerviste e Kosta Elverogjës, nuk e kam pas problem. E di e manipulimin... Po, e në plus I kam edhe shokët I kam dimu, që I kam mësu ta mitralozin, pushkën, automatiken, që ti përdorin. Po kam një shok sot, e kam në viti, ata e përshëndes shumë, se e kam shumë për zemër, se ishte shumë I ri, 17-18 vjetë. Hafizin, sot është, në viti është sekretari OVL-së, e përshëndes ata se a ishte shumë I ri, unë shpesh herë, veshët ja kam hek, I kam thënë se jo të ngrihesh në kom të luftosh, po duhet luftosh më ullët. Ullët, shtrirë. Si gjithë të rinjtë. Po më mirë. Kam ka përcit, më kanë dash shumë shokët, me gjithë ata ja dhe këte kam bashkë luftëtar, bashkë, kina qënë, në luftë. Po kejtë tetovarit që në ke bërë? Këtë tetovarit pas ka bërë tetovarit, kështu në gjumë me... Po ndështë nga dashuria që ke pas tetovaret, po edhe jam krenare që jam tetovare se një jetë të 35 vjetë gjajti po boj atje. Me gjitha ato që kam jetu edhe në Kosovë, në Prishtinë, Dardani, kam jetu gjajti 10 vjetë. Sa fëmijë keni? 3. 3? 2 djemi kam, 1 qik.
E një të pas luftës, ha? Njonin djalin e kam pas luftë. Pas luftës. Nga ty, gjajti, me luftën para marka. Cila ka qenë kështu beteja e parë juaja që? Beteja e parë jenja është kur neve kur është beteja është me madhja kur neve na humbte do një shok, ata na jepnin një vullnet më të madh që neve t'i dilnim përpara betejës edhe më shumë. Beteja tona janë shumë, megjithatë se shumë pak mbaj mend se shumë kam qenë e angazhuar, ama beteja jonë e para është që kur kam hyrë ditën e parë që nuk i kam njoh asnjë, po plus edhe burrin tim se kam njoh. A se ke njoh pse? Pse me teshat e UÇK-s ka qenë e ne ishte dobësu shumë. Ishte dobësu shumë, ha? Shumë. Për 2 muaj ishte një dobësim shumë i madh që ka ushtru për të hyrë në luftë. Ajo është për mua një fitore shumë e madhe. Cili shqetësohesh më shumë? Jo, s'kena qenë më shumë më afër bashkë njëri tjetrit. A jo? Jo, se thosha ndoshta do bie unë, do bjerë edhe ai në luftë, e kështu ishim pak më larg rrinim njëri tjetrit. Distancë. Po. Ajo është distanca e luftës. Unë i kam ditë ato e ne i kam thënë për herë më tetin. Po ku ju gjeti liria në realitet? Liria na ka gjetë neve, domethënë në bas lufte kena qenë në fshatin e këtij. Po themi në 12 qershor, ha? 12 qershor unë kam qenë në Se kjo pjesa ka qenë në realitet sikur Kaçanik kemi qenë. Momenti më i bukur se forcat e NATO-s hynë. Kaçanik ama 12 qershor neve kena ardhur edhe në Kaçanik kam qenë në Kotlin. Jena kthy domethënë, pastaj kena ardhur mbas që atje kena ardhur në Prishtinë. Në Prishtinë. Forcat i shihi, forcat angleze sidomos, Po, me NATO, po. E kontaktin me to kur e kishit parë? Unë nuk kam pas shumë kontakt, se jam tërheq pasaj se kam lind të djalin, jam largu pak jam tërheq pak. Lufta ka momente shumë të vështira gjithmonë. Shumë. Ato momentet më të vështira bëhen edhe lavdia e luftës, lavdia e lirisë. Jeton, cili ka qenë momenti më i vështirë? Momenti më i vështirë ka qenë 24 morsi, mëngjesin 24 morsi të rrethimi i fshatit, edhe vrasja e bashkëfshatarëve edhe vllau tim, torturat mizore, masakrimi i tyreve. Masakër, Po. Janë masakru shumë aty? Janë masakru, me 24 mars janë masakru 11 martir edhe 11 dëshmorë që kanë ra në betejën e 24 marsit. Këta dëshmorët kanë rezistu, ha? Po, bashkë jena konë aty, rrethimi o konë i fort, forca ka po shumë flitë tash me numra, dikun të 1200 dhe 1600 forca që i ka rrethu se i vetë me fshat, që kena posë popullat në atë pjesë, që shtojmë në tonë lepejtë në djathë, krojë djathë i Kaçanikut, edhe ka zgjatë beteja gjithë ditën mromi ata që janë vro, janë torturu, i kanë murë, janë konë 2 pusa mbi fshat, edhe i kanë gjuhë në pusa, dika plagos, dika torturu, qysh kanë mujtë ata, po kena gjithë edhe format tjera dhumës që i kanë posë dështu pësa me baskija të gjallë që i kanë zonë, që i kanë po dhe printe të tonë, familjarët e tonë, duke i torturu, i kanë gjuhë në pusa dhe dikon mromi i kanë mush me eksploziv pusat edhe i kanë dash mi zhduk gjurmët e krimit. Po për fatun edhe bashkëfshatari im Shahini, që është gjenerat e vllau tim, kemi shpëtu, jemi konë ofër ngjarjes aty. Nesit, dhe mund ta notën e kemi bënë martë, nesit kemi ra dhe kemi po gjurmë të krimit, edhe kemi po pjesë që sot janë dhëmshme mi kujtu, po në kena qare pa e kujtu historisë brezave të ri, kena po copat trupave të njerët për eksplozivit darta në lesë, gjo që sot janë edhe faktet e zhvorrimit masakrumve, që kam një pjesë gjërime të tëneve, ja ku më dorëzu Institutit për krimet luftës, mënyre ma mizore, dhe më thonë kena përjetu ata, po më edhe dhemshme a ishe, kur e kena gjithë vllaun, sot është i varrost pa kokë, maran se me po prindin, të e nxjerrë fëmijën e vetë, këta janë rastet më dhemshme. Tash, e kemi pas fatin të jemi pjesë e historisë dhemshme, për të lavdishme për me jetu, tash kam fëmijë, me jetu lirien, me kujtu sakrificët, qysh e morë dhe të liria. Haxhi, si përgatitej situata, si një betejë, para një betejë?
ndonjëherë ishin spontane situatat. Ndonjëherë ishin shumë spontane. Se e tregojnë Sepse baj luft mbrojtës. Po, tregoj betejën e 8 marsit, që ishte në një fshat mes fshatit tim dhe fshatit të Jetonit, Pivoja. Dhe na u kërkojnë ndihmë, por ushtarët atjena, ne ishmi në fshatin tim, ishim vendosur në njësi, edhe filluam gradualisht t'i koordinu senet mes vetine, se ka mund dvjere okupatori. Edhe pse ishte dimër, ishte acar, ishte bor, them pjesës sharrit ka pasur raste që edhe 2 metrë ka qenë bora. Po fatkeqësisht ato kishin tankat, kishin artillerinë, kishin asoj që ishte vështirë t'i pris. Edhe filluam u pozicionum te vorresat e fshatit i Vaj. Ajo ka qenë beteja për mua personalisht me e vështirë. Se kishmi ushtar shumë plagosur, shumë përstepër. Kishmi popullat, ishte mollini i fshatit në fshat, tani është një restorant aty, aty ishin vendos kretë. Nëmonë, ishte problem për t'i tërhekur qytetar nga rrethimi aty. Falë Zotit, punës, angazhimit njerëzve që ishim, kemi të rek avashavat, mas pari kemi të rek plagost, kishmi një bashkëratar të këti, ka qenë shumë i plagost, në ofenzinëve e fshatit tem ka qenë aj, për nëser hasaj, ato i të rekë mas pari. Avash. Tani, dihet se sa ishte morali shumë i madh për t'i përballu senet nga okupatori. Sa ato i kishin me komplet arsenalin e vetë që i kishin. Nuk ishin sikur ne me të numërume. Po, sigurisht. Fatkeqësisht, po tani them drejtën në tash, nalla tham vetet, ne, a kisha mundur sot ta bëj ata? Sot. Jo, tha. Më ne përgjigja është thamë jo. Po ishte vullneti shumë i madh. Shpesh herë me këta udhtojshmi edhe me 20 kilometra udhtojshmi. 20 kilometra. Edhe pa fije lodhje. Edhe si ka qenë shumë i ri ka qenë. Realisht, sa e ka përfundur shkollën e mesme, ka qenë shumë i ri. Po nuk kishmi lodhje. Po, ishte kohë më të mirë. Vullneti ka qenë i madh, edhe ty po këta me moral. Student. Me moral të madh edhe i ajo ishte mashadit. përgatitja që e bën shmina, fatmirësisht me shok, koordinime gjithherë i mashmi mes njëri tjetrit, jo në kokën vete, se çdo sen që merr në kokën vete jenë psoj. Po kisha fatmirësisht kisha një lidhje shumë të mirë me shokët e luftës, u koordinoshme. Por ne njësitin tem s'kemi pas asnjë të vranë. Në atë ofenzivë, njësitin tem. Kjo flet për organizim të mirë. Po, ka Nazmi, qenë si e ndërtojshit moralin, me majt moralin, sepse lufta ka, kur vriteshin shokët, vriteshin luftarët. Po që ato shokët e luftës o motrat tona që kanë qenë luft me neve, është e vërtet shumë që kur ndëgjeshmi për një shok që ka ra në luft, së kur Feriz Guri, që i kena von një rukëtim prej Kaçanikut e në Tropoj, në Zem Tërzio, Sadek Guri, të drëdhë ke trupi. Edhe aty mendojshe, por natë e dit nuk kishe gjumë në sy, veç me morë një hakmorje. Që e cekë Haxhiu pak ma herët, na me 27 në Shkort kemi udhëtu për fshatin e Haxhiut në Gajre. Aty të nesrit na kanë orë forcat sërbe. Edhe prej 12-15 deri në mbrëmje kemi luftu me to. Aty ka ra edhe komandanti i policisë Bogi, pinësitit tonë. Aje pak na e dha një farë vullneti që edhe na me sa do pak orë, kena një farë force. E bojmë. Jo veç ato, se atë dytë ka qenë në ofenziv shumë e fort. Dhe me thonë, ofër 7-8 kilometra prej prugës edhe prej asfaltit na kanë gjujt atje. Tana ishte ofenziva e i Vajës aty, po ofenzivën e parë që drejt për drejt e kena pasë në Gajre, me 28-in. Kur i mendojsh e shok, të dhonë këni forcë që mos
rania e shokëve, rania e komandantëve, i tip të forca dhe më shumë? Po, në ratan edhe komandant barë për hakmarrjen. Dhe ishme, natë e ditë me ndojshme veç hakun qështja marrë në shokëve. Si keni të regu kohë, o që e ke në mendje, në shpirt, ta shkrush, ta rrëfesh. Po na me 26 maj e kena pas ofenzime matë madhen që kena morë në zonën e Pashtrikut, operacioni Shigjeta. Edhe ato i kena dhonë vullën, që thojnë vullën motorik Serbia. Se Serbet kanë mendu se na kena luftu, nuk e kem dit me sa. Na kur jena në luftat e 70 vetë. Na kena menu që ko pak, ata ishin në zonën në Shqipni, dikon 10 kilometra Sërbë, kishim pas morë atë territor, po ata e kam posë i loshin ka 3-4 vetë në rove, po pishin natën, ditin flenshin në poka ju, po me morë territor. Edhe thashtën në ditë, edhe NATO në ka ndimu kuptohet, mendimin e natës, edhe thashtën atë ofenzimi si kena morë na, ata e morën tutën Sërbë. Thamë po inë 8.000 forca të qëkës, në 70 ishmi, jo 8.000 për 70. Po e kem pos moral, edhe morëm atë ofenzive, ne morëm kodrën më të naltën aty në Pashtrik, që si kena lonë Sërbë me orë më kur për pje, s'kan mujtë më në gjithë në të kodë. E lëshon njerë, ne morëm, edhe s'kan mujtë. Po, ata non-stop kanë granatu pipezve më në gjesë. Te rinë mbromje të granatu, ana që qinë helëm, i mënesh me ato maskat. Na qëtë që në helmin, për fati junë, në alësia e madhe, e shduke helmin edhe jeksh me ato. I kena pas marru, komandantin në tha marru një vorre, pa të marru vorre për 2 veta. E kur janis që në ta me granatu, na hishmi në vorë njën djatë njën shmajt, në raft, mlohesh edhe u krys, keshëm zgjidhje tjetër, kodre Allahit. Po, ata për çdo det, na edhe morëm edhe një ofenziv dytë, për mi tranu halon ma shumë edhe i nëzitëm ata dhe jashtinëm tutën. A i tranut? I tranum edhe jashtim tutën. Po folje shqiptarësve. Jashtinëm tutën. Po tash në roni dëshmori, ndërzim logiqi me 5 qërshur, edhe në plagosën 3 vetë. Në plagosë ajet marina shumë keq. Edhe në gjatë vuniqi. Tashtën ishin ofenzivat e mdhaja, s'kishke kush i ndimojke. Se a me luftu, a me ndimu. Po në isha maj reve edhe më takojke mi marrë ata, mi bartë, mi qitën në aton kufinë në Shqipni. I kem bartë me shqiprimin e Shqipërisë, se nuk e një, se atër jena taku edhe më kur se na po që 20 e Sovjet luftës. A të shkjetë kjo emision isha Allah në shë. Nashta në shë e di, nashta edhe mëj me gabu dhe ne amën, po nashta s'ma ze për të modha e di për shka në gjarja. Edhe të ashtë i morën ata 2 shuk, i qumë në shpel, ka nejtë Amerikanë, ja dhanë ndimën e parë, se i dolën zorë për jashtë, edhe ja dhanë ndimën e parë, ishtinë në zorë mene, pështjellën, edhe tash për në thonjë ta, pa qarë dhëtë me qunë Shqipnia të na. Po, ishke një qeshme në kodër, atje edhe mas qeshmes, kodrës, ishin forca tona që rrishin autoblindat, municioni, ishin krejt gjithë atje. Por atje në kodër, pej Prizrenit, Granatejke, pej Gjakovës, nuk në aloke ratë, se dike që mushmi ujë atë dhe, më në zonë neve atë në metke shumë. Shumë në kam i të ushtorat dhe. Edhe tash na, s'kuce ke kush më në animu, s'kishin edhe faj, se se cili këshërke edhe me luftu edhe si të zheshin pozicionet e veta. I qëtëm në tona kufinit, kur dolim në tona, ajo autoblindi por që erdhë, që lej pori, e kishme mik shpijes, po më pidhim të shokët, apo pështën asë po pështën, se a nën stop lëvke uj, unë kër e prek shumë, së më thaj anglezë, prek e ka pak bus, thaj qanë bus, apo mësë po marak, po mi dhonë uj, zban. Edhe tash na pi lodhes, pi mërzijës, na me të shokë i vronë atje, edhe dolim në tona kufinit, kur dolim në ato kufinit, po më thot taj në autoblindë, dhe tha, paro këta pas ke pështu shi gjëzotit, thash po kush je vëlla, thash ti, a unë jam malufshi, thash po më vje kesh s'pot një, mërë mi ki shpijës, tha, bi përna me në amë një babës, po në se ngësha dhe shka fol kjaj, po thash më kujtuan, unë i kisha qëllime apo më pështën shoku. Edhe dolem ato në ato në kufit Cahan, në Shqipërinë Cahan, kur dolem ato në ata e morë me atë shokun, e morën në Bolonca, e vazhdojnë në Tiranë, e unë e tashtën, unë ole dhe unë tova, kuptohet e.
rrugë e madhe. Puna po do bëk, po më thotë një shok, pse një, rastisht atë në. Dati tha këpuca, tha se, pse pimon, tha kështu. Edhe tash i dati unë këpuca, si ti dati këpuca, 2 javë pa i dati këpucat, për se gjapi, së një madhë shumë. I njëtë këpuca i kam halo, luftës, falë. Halo njëtë edhe këpuca. Këto janë? Këto janë, të këpuca. Edhe tashtën nuk më isha më mi madhë. 2 ditë, mua nuk më qeshë më këthy më luftë. Me të kemë marak me arti, shuku i vranë, lullzimi, me varros, i ka ije. Edhe unë atje më kam, po s'pata fatë. Mas 2 dite, që është të lehtë të dyqyshe edhe këthejva prapë të shukët atje. Vazhdova luftën, deri në fund. Në operacion Shqyqeta. Si ndikoj lufta në jetën dhe në familjen tuaj? Shumë, unë jam krenar për kretë luftën që ka E qenë. bisedoni me bashkëshortin? Me gjitha të bashkëshorti jem është i ndjerë, ka vdek, tash 3 vjetë do boj me 25-in. I keni shkruar kujtimet? Kreta i kam një libër, kretë kujtimit, do më thonë. Po tash fëmijët ç'a thonë? Fëmijët i kam shumë, Ç'a thonë mami, si ka qenë lufta? krenohen fëmijët, e ne i kam disa fëmijë, Zoti i rujtër kudo që janë, krenohem edhe unë me ata fëmijë, se janë vërtet shqiptarë që e ndin veten se prap kanë borç ndaj këtij populli. Ndaj këtij vendi. Nëse muj me plotsu Elivertën, unë me burrën e saj edhe me këta jam luftë dhe pas luftës, ku kena vazhdu aktivitetin deri në fillimin e luftës në Liri në Maqedoni. Më thonë, kona aktiva nuk e ka pushu aktivitetin në ndjeri, për çdo moment ja ka kushtu Deri në atë frymën e fundit. edhe tanë ja ka Burim ka kushtu qenë edhe në luftës. Shqipërisë natyrale për me bu bashkë. Se ai ka qenë edhe në luftën në Maqedoni Burim. Në të gjitha? Në Preshev. Moj, po gradecare, s'po du me e këthy ma që jemi rrën nga Kosova. Jo. Po gradecarja. I kemi gjitha ta dëshmor nga Shqipëria më. Që kanë ardhë, kanë dhënë jetën për atë dheunë të tyre. Se gjaku s'bëhet uji. Unë nuk kam qenë asë njëherë në për programet e televizorit, po edhe asë nuk kam dalë, do më thonë, në për që këto gjona, ama do më thonë duhet ta dinë njerëzit se ka ala femra dhe ala motra edhe nona që e vajtojnë këtë vend për fëmijët e vetë. E në kudo, kur edhe me konë, e në sot me më thonë, unë jam gati se neve e dumë këtë vend tjeti lirë. Gjithë të në gati. Kjo dhënë betimin. Gjithë. Jeton. E jam betu për Çfarë mësimesh e morë nga përvoja, nga në luftë? Po nga përvoja mësimi i parë ka qenë sulmi ndaj armikut, edhe mbrojtja edhe shokëve dhe vetvetes. Këta janë mësimet primare të luftës në luftari. Këta janë ato shembuj që me mbrojt bashkëluftarin edhe me sulmu armikun. Nëse do t'ju pyesja se cilin, sot, s'ka diçka ma sublime se sa në jetën tonë të shqiptarëve, se sa ushtria shlirimtare e Kosovës, çka përfaqëson liria për ju dhe sot? A jetën? Liria përfaqëson, para se me thonë çka përfaqëson liria, na nuk jemi plotësisht lirë, pa lirimin e shlirimtarëve që gjykohen padrejtisht në hog. Unë si ushtari i shlirimtarëve të Kosovës nuk ndjem i lirë shpirtërisht edhe pse Kosova është e lirë, edhe pse Kosova është shtet, ne kemi të mankë lirinë pa lirimin e shlirimtarëve të prezëve të luftës tonë. Sot, në ditët e lirisë, fëmijët janë rritë? Janë të rritë shumë. Edhe kërkojnë në njëherë t'ju rrëfesh për luftën? Të drejtën, shpesh në rrëfej me fëmijët, kur i kam mbronë, se zakonisht ato punojnë të tret, edhe me punoj. Kur bomi nga njerë kështu, si shaka, ju të regoj. Shto rrëfejnja, a kemi në një shkru në i herë me... Po, vajza mi ka shkruar kështu. E kam një fletore A4 në shpi, që me ndoj tash në tarmën, tash nuk e di, sa do të kam ymër. Sa të bëhet një libër, një ditar? Ta kenë fëmit si ditar. E kam djalin e vogël është ma shumë i dhënt nga uniforma e luftës. Ai më shumë t'i donë dije më shumë për luftën. Se ma trashikon emrin e vllaut
ish ushtari i ushtrisë kombëtare të Kosovës, tani është i ndjerë. Vllau, në 2002 më ka vdekur, pas luftës, domethënë e ka kryer luftën, e ka kryer misionin. Lirinë e ka përjetu. Lirinë e përjetoi. Pak i Pa pavarësi, po. Po, sa do këtë. E përjetoi pak, e ai është më i dhënë. Ai është më i dhënë. Ai shpesh herë më pyetje babi si bëne, ku bëne, shka bëne, është shumë interesuar. I don rrëfimet në detale. Është shumë interesuar, se më drejtën është, ajo shumë interesuar. Tani shpesh herë si në shaka, thot, e disë qëfar emri kam unë, kam emrin e madh. Si e ka emri? Avdi. Avdi, po. E gëzon, tani, thot, unë do ta mbroj, thot këta. Këtë emër? Po, realisht, këtë mbledh. Po, këtë mbledh. Këto të rishkëroni ata. Shpesh herë i vesh uniformon, bën foto, thot babi, thot, këta thot i kam dhurat nga ty. Edhe uniformën Saleme, ato më kanë blerë. Uniformën Saleme të që këstani që... A, që kemi, që është bërë? Janë bërë fëmit për ditlindje. E kom pa komandant Shkupin me... Po, i kena edhe ne i kena. Që ato i kemi edhe ne, edhe kisha ditlindjen, nuk kam ditë, kam marrë nga puna. Ishte, të më drejten, ishte Ramazan. E thamë, nusë, thamë, livrit diqka, për iftar. A fa se bëndë, më rëtë thash, livrit diqka, thash, se iftari dhe në kohë në akik. A be fa se bëndë. Okej. Të më drejten jam shtring, kështu popullorë që në ka uqë, edhe presë. Erë vajza nga puna, babi tha që vesha. Thash, ku? Tha që vesha, tha do qëkojmë, tha dikon, tha që vesha. Thash, jo, thash, do qëndrëm shpjet, thash, jo, tha që vesha. Po vesha, shkuam në një restoran, apo e që bazbo pregaditje të kejtë. Ndarë kam qenë veç me familjen time të ngushtë, me fëmijët dhe me gruan. Kurse pas iftarit, kishin bë komplet fare fisin tim, e kishin ftu. Për kafe. Edhe isha futut një, kyrën e djalin këton e kyri vajzën këton, qa bo? Arrete. Okej. Se në drejten e kum një knatësi. I adhurojnë luftetarit liris, veteranit luftës, uniformën, qenderon e që ka ndëruate. Kam qenë edhe pjesëtari i trupa mbrojtjes të Kosovës, deri në fund. A keni qenë të gjithë pastaj pjesëtar të trupave? Jo, unë jam pak, pjesërisht jam të rejtë. Unë po, jam kam qenë të mëkam. Jam penzion para koshëm. Se që ka butës? O lo, se në drejtën qyre, uniforma për të bartë, uniforma është pak e loshme. Pa, sigurisht. Kërkon përgjësi të shumë fesht. Se je 24 orë, 0 je aty. Nasmi, Burë. që ju thot rrithe kërë i takon, pysin për luftën, për lirin? Po që kam ju thonë brena edhe me qëpar mundimi e banëm shtete, e shpallëm pavarësien, e formum ushtrien, e formum policien, e rinien më të miren, më të shnoshën, më të shkollum në i murë Evropa. Që të dhenë? Që kjo më brengos më shumë që njerëz më të shkollum për në i morën të hujtë, të gatshëm. Që kjo dhimje shumë që më brenë tonë jetën në shpyrë të shto. Faruk, kur të pysin tani, se e kanë kalu do vite, ju të dy ndjenë të ri në luft, po, jo, u ba 27 vjetë, 27 vjetë të tjera. Këtu Agja Salih, Sofia, përga se më thekë, po do vjetë, të ishin do vjetë, do si vjetë, do në vitin tjetër, ato po bënë. Me gjithatë të pysin, se njerëzit banë kërështarë, sidomos të ri, por për fatkeq, ju këni marë barë të rënë, bi vete, bi shpatullat tua, ja. Kërkohet të rjetën t'jeni shembull se ju një luftetarët e liris, jeni luftetarët e luftës fituse, se ne kemi fitu këtë luftë. Ne kemi ba këtë vend të lirë. Ju jeni luftetarët fitus. Kudo që keni hy mas luftës, kena mujtë në Babalosh mu taku Babakia, kur keni zbrit prej Kosovës. Se kam qenë ato momente, keni zbrit luftetar fitus. Kur të pysin për vlerat e kësaj lufte, kësaj lirije, qka ju thu? Unë i thamë shpesh edhe të rive, runë mos shkelni gjakun e dëshmorëve. Pikës pari. Gjakun e dëshmorëve.
edhe lexoni për historinë e Kosovës. Shkruaja një. Shkruaja atje. Unë për vete e kam edhe ditarin e luftës, edhe kjo përmeni fëmija i vogël, edhe të unë fëmija i vogël e shumë interesun, djali i vogël. Trembele ka emnin, a i gjithmonë më rre, edhe ka qef edhe bëni në gjezime. E i thonë pse, djele em, thëtë se në shkollë na pysin shpesher, unë mine që e gesht. Edhe flas lirë shumë. Edhe flas për këtë vendin tonë, edhe për prindin tem. Inshallah kjo rini shkon në rrugë, edhe pse na kena bat mundin, edhe që kena menu na më konë kjo Kosovë, nuk na ka dalë. Nuk është krejt? Nuk është krejt. Si kem shok, i kem atje në Haga ta kuptohet që tha dhe jetë uni, inshallah sa ma prek na vina ata mesin tonë. Si e cek edhe kjo për na ikin mërgem, na s'kena luftu për me ikin mërgem, po shka me vokët, është kjo shteti i ri. Eliverta, a studente e Tiranë, e ka një shpesh e këndoj Amanan kur puta shkova, sen Prishtinë student qëllova, pjesën e dytë, sen Tiranë student qëllova, e këshim dëshirë. Tani, sot e takova njerin, sot, bashkë sot, e thash, ku më shkon tha, po shkoj te në Tiranë, o sot, sa mrekulli, dikur thoshim se do ta shohim ku, se do t'na lënë, se na ndanë për t'na bërë të ndryshëm. Sot, kur shkon në Tiranë, sigurisht, të pyesin gjithmonë gjeneratat e reja, për luftën, për betejë, për liri, Pyesin familja jeme, po, shumë, për mua është një kënaqësi se unë kam qenë në gjyq të Hagës në protest, kam qenë në Shqipëri në protest, në Shqipëri e falenderoj profesorin bas shumë vitesh, bas 28 vitesh e kam tako në protest, ishte 94 vjetë, në gjithë shoqen a i nuk më ka njoha, ma unë e njoha, shoqe jam njoja ati, unë jo se kam njoha. Po unë, kënaqësia e jeme është se jam shqiptare, edhe për herë them se jam shqiptare e gjithë të rojeve shqiptare, jo shqiptareve që Shqipërijës, edhe du të jetë një Shqipëri e bashkut. Që kjo mu bën më krenare. Betimin e keni bërë ashtu? E ashtu e kam bërë? Betimin e keni Edhe bërë jemi ashtu? në betim. Edhe në betim vazhdojmë. Vazhdojmë. Edhe Unë jetojmë. këtë e njohi 27 vjetë, po, që këtë po 28 vjeta 29, se bashkë kena kom bashkë në shigjetë kena qënë bashkë. Do më thonë shëqnien që e kam unë krenohem, edhe ju, se të them, jam një motor ose një në mes të gjithë këtyre, se ne jena një 15 vetë, shok jena, e ne... Gjitha truje. Gjitha trojeve jena, Gjitha truje. edhe krenohem që jam në mes të këtyre, një motor, edhe më mbajnë shumë mirë, kam respekt veçantë. Një Shqipon. Po edhe Shqipon ma kanë Shqipon. Aty do shta mos të ndërpras. Po ma kanë bërë në Shqipon. Jemi një grup bashkëkos gjitha mikëve trejve shqiptore. Jemi 16 veta radisht. Këta e kemi Shqipun, këta e mojnë mas veti, jemi me uniformat solemne që inderojmë dëshmorët, betejat, ofenzivat, ku kemi mundësi. Desha ta përfundoj se për këtë uniformën e soleme, unë kur kam kohën gjyq të Hagës, kur ktheva për gjyq të Hagës, e në fëmijët, kur e morëm vesh se unë për familjen e Jashareve do isha qatje me lullëzimin, se me lullëzimin kam qenë të më ka bashkë. E ne tha do shkosh ta nani, tha në, tha po. Tha ti, tha do shkosh ta të Vestër Unioni, tha se fëmijët tha ti kanë dërgu pare ta blesh uniformën. E që ata i falenderoj fëmijët dhe uniformën të më të ndrejë. Ata Vestër Unioni se ti kanë dërgu Fëmijët pare ta blesh uniformën e ne ta gëzoshta se... Sa bukur. Se është 8 marsi, E cila si veteran të luftarëve të mëdha, ju identifikoni ju mban, tani kjo është vërtet. është 8 marsi, tha, është dita e familjes Jashari, tha, e në të dita që ti tha e ke nisë këtë rrugën e nuk do ndalesh mo. E në qajo është për mu gjyrë të mbojnë kombët, nuk do ndalem. Ene do shkoj ku të jetë. E ty që nuk heqim dorë nga Shqipëria jonë. Jo, O ku pasi ti jo, o Shqipëri. Shqipëria ime, o fisnikja për mbigur,
A këndoni ndonjëherë kështu? Shumë pak këndoj, se... A këndoni ndonjëherë kështu kur edhe thoni Po, kujtimet? shumë, kur jena shumë. Këngët e UÇK-s, këngët e... Po. Këtë këngët e UÇK-s. Ato na tërheqën. Kuptohet. Kreshtat e Kosovës ma shumë të Mas shumë ti. Kreshtat e Kosovës. Ta është edhe kë përparim Roma që ka qitë Po, edhe kongën, këtë të... të rishkruajnë Se ato ata janë orta, shokët tonë na i që dridh janë atë zemrën. grupin. E kur jemi të Narracet. përparimi, e falenderojmë nga zemra sepse është bërë sebeb që unë t'ju kem musafir. Sot e të bashkëbisedojmë sepse në realitet këtij veni i mungon rrëfimi juaj. Rrëfimi juaj është historia. Rrëfimi juaj është vetë liria. Dhe ky rrëfim nuk duhet mundoj. Për shkak se është historia, është liria, mbi të gjitha. Është krenaria më e lartë, më sublime e këtij veni, që kur do që të rrëfehet, e të flitet, e të tregohet, do të jetoj për mileniume, për jetëve, si gjëja më e bukur, se më ka bë mua të lirë. Ju ka bë dhe juve sigurisht, na ka bërë të gjithë të lirë. Sot jemi në vendin e lirë, ku kemi mundësi ta ndërtojmë ardhmërinë tonë. Në një emision nuk është të thonë për të thonë e për të dhënë të tërën, sigurisht kemi shumë, ju i në rrëfime të gjata për të thënë. Po do t'ju thoja, si që kam thonë në plot takime me bashkëluftëtar, që amani, nëse asgjë merreni telefonin, qiteni dhe rrëfeni telefonit, se rrëfimi juaj, duhet ta them edhe një herë, është vetë historia. Shumë faleminderit. Mirëmbrëma. Si një bazi. O, ky stil kështu irlandez. O, bo, Sa poshtë në të shkurta. këto e kam të rahimit, këto i kam të bijavë. A të bijave! O, bo, këto tash kena me shku në deti. Deti. Urime ju mbodoj. O, urime. Falemderit e kena një nip. Ha? I na gëzu, a i 24 të nip është. A moj një gëzufa. I na gëzu fort se. Se? Si ka linda i nipi, vish tam ku ka kujtu 500 eurot e nënave lehuna që kam na qitë Albin Kurti. Në këto 500 euro shkoj na pagujna banesën dërs, Po? i marrë dhe 5 bia ka 100 euro që kam votu Albini, 1.000? përvojnë 1.000 euro, 1.000. edhe ndeti. Ata e fëmijët hisë dhe ata të ne marrin ka një Ska lidha ti vetë, buke pat ligjën në plazh, buke pat ligjën në plazh, si ti ka temperatura, ja e diçka me pje dhe kry. Bob, jëm lodh për zjedhjet. Ja. Jëm lodh, Bob. O që e lodh? Ata theshin, na kena me fitu 70%, kena me mshel hajnat në burg. Edhe me kajmak. Ngënta. Këta tjerë theshin, na kena me fitu 70% krejt bashk, edhe me largu këtë Sërnagorin me qua atje. Ish bes me kuptoj, jëm lodh për politika, sa ne. Je lodh dhe që me gjithate qysh dilën sabam këthirë, jë morë me votu. Ja, Bob, ngam. Ma se pat madhe. Jo, pse? Vesh ty për të kalzej. Unë një mardh, jaf ku më shfridzu autobusin. Vab, jë marrë me ndresh, dhëm të vab, jë marrë me ndresh, dhëm t'ja ku më shfridzu autobusin. I pas të nërisë. Nesit më nxez e pini qaj. Po? E pini qaj. Dalë në qytet të nëzu valën syllë një dy shuplaka, tik në zeta. Po? I kina të bëzë, ata të krejna ngërbet. O, Bob! Nuk kemë dhe vakë të Bob. Këta thëshin këna me fitu 70%. E kam fitu 42-3%. Mirë, si gjysë, mirë në veshtash. Me veta kem batirin telefon, nashta thëtë ju i të rritën si piqurka. Bob, PDK-ja i ka hu 5.000 vota. Pa ne. A, baba thë që këta PDK-ja, ba, bizniset i kanë të maja, me 5.000 euro më su ka pari, gjithë me dhëmë 5.000 euro. Sa problem për 5.000 vota? 5.000 vota të botën. Sa kur gjave si kënë si s'ken 5.000 vota? Dhe po ta shumë, krej kanë hup ka pak. Ato bijat e mija thëshin, neve na ka qitë ka 100 euro Albini, si votu se të regullta. Edhe? Edhe na kena votu, ka s'kena shku për mi 42-3%. Bab LDK-ja ka ngritje. A ka ngritja? 3%.
3%? Baba I meqëm. Ha. Gjithë pimit le dhe kësta kje jap ka rok ka 3% që I kam pas që mundësi të. Këja, ka ngritja. 3% që parin, konë. A ki po që ka thonë Dauta Radinaj? Po? Ka thonë, unë se marë pozitën tem deputetit. Jo. Sa I llogaritë 2 burra, një burr në luftë, një këtu. Po. 2 kolegëve e karrikat, edhe shkojnë eci për pora. Normal që ka ngritje, Edhe bo. ishte në punë ata. Unë e ty, bo. Ha. Në autobus, drejt për Itali. Për Itali? Kum gjitë borek me mozzarella. Burek me mozzarella. Bo, preqin italian të lërë. Unë e mas ty në rënd, ata bleshin burek me mozzarella, burek me mozzarella, burek me mozzarella. Kur e ku ma fru nga të, ta shra bëni burek me gjizë. Pa kompetenci janë shqiptarë, po kur me burek me mozzarella s'kena pas, burek me gjizë, bo. Po, dhe po. Po djoth ju bu 7 erë, bo, me s'ka logari me djath me qitë. Ja. Ta qëtë me gjizat, edhe kry kjo punë. Edhe kry kjo punë. Pja E i ty- thot mozzarella, italian të hanë. Pja ty në villa, në Austri, Në Austri. e takova një bashkat dhetarë. Ha. Ullë për balë me e po më pytë. Si e kam Kosovën? Ish malë në gjy. Po. Thash Kosova mirë është. Kosova thash të mirë. Me shkunja 7 dit me nejtë në Kosovë, edhe apet më këthy në Austri. Në punude? O, mire ka posa, boba, 7 dit të gërditët me njerë, boba. Plëhën, lëq, bërlëk të na unë. Ik, bo, ma mira nej. Ta shumë për Austri në kon vakt, ta shumë për me shkun të ardhën shkejnë Gjermani, bob. Atë në Gjermani. Bob, me kjerë 200-221 autoban Gjermani. Rrin. Kër më ka dalë një kjerë, më ka kalu Ha. Folgjen policaj, o, më të madë, nona. E kanë zerat librën e Meloqës. Gjermënd, e kanë librën e Meloqës. A me veti, ha? Po, Bob, e ka qenë librën e Meloqës, ma ka shu emri të Rahim. Rahimi nga sot të futet në librën e Meloqës. Meloqë po të bëj ke, Bob. 200-221. Ja, s'ka më, Bob, 80-120, Bob. Më ka shti libër të Meloqës, Meloqë më ka bu Gjermania. A, po shrijet. A më naim, unë e më të vëziti kjerë. A? Unë e vëziti më të kjerë. Pe kursit vëzit më t'i kjerë. Unë e vëziti, a di që thujnë kondi vdekun. Po? Kërë konë gjallë kondi, Po? unë e pja tjeri kënë vëzit. Tani më o deka e kondi vdekun. Des, a i shkoj. Des. Edhe, a keni Vjosa Osmoni që ka thonë? Qa tha Vjosa ta? Vjosa Osmoni tha, me nëna 60 dite nëse nuk më bëni presidente, tha shkojmë zgjedhje. O, po shë zëte më se le 60 ditë. Qka? Mas 30 dite më në besi na mërzit me dollë vota, se po rika shpia. Jo, në kemë zu. Igjini dritat me shupna, hajde
Mirë mbrëma, Naim. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, shikues të nderuar. Po presim derisa ta takojmë në kalimtar të rastit. Adjoj! Oj, bibre! Allah i le ku jam që të dëfar drita, dëfar. Sa vani mirë të ko. Mirë dita, hala, bën me ta bu një pytje. Ha, bre, loke, vetë shka dush. Si quheni? Gjemile ka, me më shkort të më throsin gjemi. Jam peri borit mal, a pa më ullë që të Po ullu, hala. Oh, maruva. Hala, apo e për cilë një emisionin Odeon? Koshaj? Dhe qëfar për shtypje keni, dhe atë pëlqen a i ma bazi? Zotit ta thef qofen, ha? Pas pat vjemore, bre. Na i ma bazit me që të dori këmë logji. A i mundet me kodjoni janë. Pasha zotin, me gjithë e marrit. Edhe e kujtaj si sa di ka postja dy dham tre, që kërëm ka shajke soba më sot. Hal, e me tension, qka i ki punt? Shpesh po m'lun, bre? Po s'ki fajbre se po na lune dhe neve trejave, lemu juve plakave. Vallohi, sa kom pos burin gjos ka bëva ki me lukur. Se kom ditë shkon të në qoni, të punu në përboshtën e fos keshin vakt, veç e kom pos burin të fort, 2 metra e 2 që kom. Po, a? Pasha zotin po, qeka pos qofen, që ditën me traktar me shkelësën e ke mytë. Vesh pa mytë i raja, me të pos shpirti. Ngushlime, apo shkoni të mjeku dhe qfar për shtypje keni për spitalet tona? Allah hele mos mi përmen, as ka mjek as gur, shkan të mjek i s'ka borna, s'ka i loqe, me shku të mjek edhe me pos një kësin tone. Gjullë ponën tone, tone. Shka ne vlen gjullë ponën, kur shka ishte s'ka alkohol, tap shty një venin me të dhoni kësin. Loke, ku është dalimi i grave të sotit me gratë e atë hershit? Allah i le mos i përmen. Gratë e sotit i kanë të në kushtet. Liri sa dush, fjajera sa dush. Visë fëmi s'pa bonjë, ka i ka gjithë mëre, krejt jetën e qenë më një qenë. Ko kanë po mëre për qenë i su një krynë punë të burrav. Shpia dënë mojtë, dënë shpia me punë me punë pore. Të në herë valohin nësë këna posë fajera hejsh. Jo, a? Ja ty, be një burë këna posë për 13 fëmi bëjshë me to. Pa kalbe. Gjoke, a ti reja shumë? Bëllë valohi. So? 7. Apo të vjeni no ati tash që rejat spidojnë vjerat e po folin gjithë shka për vjerat? Po, a? Pa thëjnë se vjerat zbojnë, vetëm apëm kanë, morko? Valojnë halë kështu me të po ty e fort, koke? Ko më i bishka e më ko e fort, kërë më ko e re. Kaj politikajve ju këmë vojgjë jone. Po, Me gjitha e më pasha zotin, po. Kam shit to, më qatë shumë që kam pos. Po, a shkoj ke shtrajt? Ma shtrajt sa i liz, valohi. Edhe më i bime të kalzu drejt, e kom post fort, vesh me koni balicës. 2 gështra shu bëke moza, edhe e kom pos i loq. Ma e sile shereke po tybe, edhe për flok kusht që ka pos. Thajsa me pas mujt me znoj smet të jenë, veç 2 dakika me afer ku kryt. Për 1 minut ja kesha nëzi qilin. Po, a? Plak e zoja, ko këte? Pasha zotin, jem ko e zoja, kërëm ko e rej. Po, a? Krejt punti kam kërë, ja kom qitë falë, a për mësysh, a fëmijin kërë për të rësë një qëtë shanë ven. Pasha zotin, ma bishën ja kop krasnicin, me i dore se lësha. Ma Albinin kom pos ma problem, sa kom peshkeq. Pse? Ja kërë për të rësë me 2 herë se një qëtë shanë ven. Jo, a? Ja tibe, veç e kapshat e fut shanë me shalis, tanë gjithë ditën të osjele lësha. E Dautin, komandantin, ape nje? Qisja poshtarja kom bashkë me muaj. A pse jo ku në shtriti, a? Pasha zotin komandantin, kon 7 metra kom vrode setarin. Veç i kom tho, desetarit, tas pëzis në sveta ting tërt. Pa në rëte kom shki Dauti i shirije, se ne qaj ke kalashin. O të qatë ma vrojnë, tash Daut dil për mas që kon se ljokja luftën. Edhe veç e më gërmu qështu.
Dauti e ka qitë kaloshin mi shpinë teme, unë e vëzhgoj sa me dërbi, shka me po t'ja fut kere falë Dauti pi për moshpi, Loke, për fond, qka me ndoni për femrat e Zotit? Pa vete pa pozit, baby. Po unë të veta ma heret për gratë, po për femrat, qa me ndoni? Shka me folë, bal dopta vallahi. Se ta shohi një djallë mirë, me njëherë ju hyp temperatura, ju vlanujt. Po për meshkujt e Zotit, qa me ndoni? Pa vallahi meshkujt edhe mazi. Meshkujt janë se këtë do gëldyshat prisht, motorin e sonë. Shkova! Faleminderit shumë halë. Hajtë, ka me shkone. Që qiknina, që qiknina. Ditën e mi. Jemi rikthyer në skenën e bukur të spektaklit Odon për të kaluar në një kaptin tjetër që ne e kemi quajtur Parlament në skenë. Në këtë rubrikë sonte kemi një musafire tepër të veçantë. Ajo do të vije pas një karrierë të bujshme e të gjatë për të sjellë momente humori e satire. Zonja dhe zotri, Drita Duraku alias Nusje Gostivari. Si, a mujte, a jemi mirë, a u lodhe, si ka lodhe? Unë mejrë erdha shqyqirë për Zotit, mejrë ka përcjeva udhës, shumë mejrë. Po si ka lodhe rrugës? Drejt të dëftoj, direkt kështu të erdhë shqyqirë për Zotit e ko marrë vëzaçken. Au? E ne ka u gëzujnë. Atëhere, do të dëftoj se kemi mysafir nga të gjitha anët e tokave shqiptare. E posaçërisht i kemi do mysafir shumë të dashur që vinë prej Iliride. O, mërë se vejnë! Bravo! Vendasat e me. Po mirë, faleminderit që erdhe, si kalove rrugës? Rrugës, thash, mo i pa limuzinës, drejtën e aty ke Huduti. Kur erdha ke Huduti, a i më tha, ka dhe ke odi, shonë vësa unë ervira. E në unë di, e marrë vesh po kështu bona, si kur i thash ati, qishtë thot këtë lutëm? A i tha, po të pëjt kë ku shkon? Unë e thash, ke ademi, a ju trema i polici. Makedoni tha, ke adem Jashari, thash, ati ishte ajti si ishe këtu, do ishe pale ku andem. E ne, për shembull tash Naim drejt të dëftoj atje keni u bo shumë mirë. A u bo mirë, a? Shkolla, fakulteti, coca pjot si gogov që shkojnë ke shkolla. A ta mama ju? Shkojnë bëjnë ke shkolla. E në politike ne ta jerim, ne femnat. A ju femrat edhe politike ne keni marrë ndohë? Te u ta ermira, këtë la femnat, kena jetë s'para. O, sa mirë. Skamo. E në unë që unë rike shpeja në flasë Gjermonë, që në në ato shumë mejnë, salë kur shkoj ke Ramazanin Shvajcarie kështu, e në mësoj, pa problem. Kam dëgju që e fletë Gjermonë që. E në, i rmofsh, na i mom prek, lafet e dinjos nuk nalen. Unë si artiste, më fërë. Bene mo, ajo Haxhi Abdilazizejca. Kush është ajo, Haxhi, se s'poja që loja semrin? Së në godit gjate ka. Po kush është ajo? Ajo është punote jeme. A kunata jote? Ajo, besom Naim, nuk është iq grue majrë. Drejt të dëftoj. Burri jem, kejt, me paret burrit jemi kanë bo shpejat, caullet ke shkulla, ajo me santire, me skutace, me balaface, me altona, me... Kejt me paret burrit tem. Beso, ma i ditë në atë punoa në Naim, e në të shtonave, në dillave, në hiq nuk nalet. Nuk nalet ati. Mira, po vjen? Ashtu më thot, aj që punon gjithë, kur vejnë i shkreti i luodhen kokë të shpejnës rinë. Thom greu be burna i punaj, no, ka i rinë, unë këtë punet veti boj. Nuse, po dukesh për mrekulli, fustanin modern, fustanin e bukur. Faleminderit shumë për këtë kompliment.
drejt të dëftoj halis për këtë natë e qjepa. Se një ditë të nejtë aty telefonit zërrë, e në unë thash, hallo, dashurimin fkati. Oj, mami hetë se zbrejkë se të fkatën një nausën telefon. Kur shkova, kur shje me i tej, kur qeshi një zoa i omel. Oj, na i me i qatë e ija. Edhe? Unë më tha, nëse tharë mofë qau dhe tha dvejsh, tha se e kemi një tubim të madhë me kitë shqiptarit për kitë dinjojës. Kjo është ondra jeme dhe vlasa ma i rrim këtu. E ne sa më vejnë ta hita këndoj kojke, no, ku ka si ti o Shqipëria ime. E ne unë e thash mora të shkojene që e pa fustonin, tash së në vej me brek gjata si tasaj të të zetone. Ajo të tja zethone, vajnë këneve shpesh. Vajnë të kjo, a? Vajnë këneve se gjatë luftës ka qenë në din kaneta, tej. E ne vajnë rrinë ka 2-3 muj. A, nuk po rika shumë ajo? Jo, la knaq, është pak e mërzitshme, po qishtë i bojsh pjak, është. Po? E ne unë i thëmë, të ta zethone, kur duen të flinë gjumë, thë ma duen pijama, dhe ju se i kom done. A keni qenë në pushim dikun gjatë saj vere? Si no, për gjithë vjetë shkujna. Për gjithë vjetë, a? Ku shkon jashtu? Atje ku o lasë Skënderbeu. Mirë shumë. Edhe si keni kalu? Shobajru knaqe mu shkrejmë benajnë veç. Unë shkoj atje se e kem slastiqaren tuën. Slastiqaren? Po pse slastiqare? Pse për i thua që ashtu? Po si tash, vërte, ma i nashtë i thu, po ene ajo tjetra pastiqeri nuk o shqip. Po, ambëltore më mirë? Shqip sa i menë, që mësal menë ti të ka falë zuti, urna i. Edhe kur dole në ambëltore? E me shkum neve në ambëltore me caullet, hajtë tash dalin pak që tresim, kur në gjoj muzikë gërçki, muzikë makedonqe, kur nejna makedonqe ma u nërvira, les fest keshtura, mu se nejtë si kur jam prilep. Po? Thash që shobe, thash o ti djalë, pse be me tezën e lishon këto kojka të këqia slave, thash ko tu pas kojka shqipt më ira me ta knot zemrën, tha, a motra neve do futemi në Europë. Thash a me kështu kojka të në fajtë është në Evropa, as njëherë dhe thash nuk hynë, e në kofë shi shkon, thash, Macedonia, para Shqipnijës në Evropë, thash, Allah i mu ma martë shpejrtin pizotin, me nuk besoj. E ne a i tha, hajt ti tha, mos ja fut kotë, thash, në full lafe pista, thash, fut e ti, thash, ta fut dreqi në barkë me ndem të në dreqë. Mirë, nuse, a kishe me përshëndet dikan prej zemër? E ne unë i thomë burrit tem kështu, i shlibe di shmajnë shatës. O, na e ma bazi, as po dje marë me femna tuja me nejta. Dhe që po thamë na e ma bazi, i ka shfol mihrijes. Se? Se unë e ti, një shumë asish një. Na e hajgore më zba. Nuk po bëj? Se me ma hia bat fëmija brebor. Na foka jute që m'ka qilu qiteli e jo alti. Se? Se? Buqe sun po plas, ma sum shtena me të marë haz.
buqe, bofsha truqe, veç një her na me janis, kam me t'bon si pitla e flis, veç një her na me janis, kam me t'bon si pitla e flis. Si shiqer makia t'goj, buqe, bajqa t'thush, veç një her me milion me dush, buqe, bajqa t'thush, pas një her me milion me dush. Kam të shpet more buda, a ki marka a dolar, deklarohu me një her, a ki franga, a ki ker, deklarohu bofsha truqe, o vallohi me shyhre, qitë kan me tahip, me boruza me tuqu, franke marki me i harru. Se vatle, nuk jam tyrbe as xhami, ndash me konoti me mu, qato kushte me i plotsu, ndash me konoti me mu, qato kushte me i plotsu. Veç pak buzën me takit, haj trushtos jam budalit, ndryshe duhet me mziglu, haj me desta kum qilu, ndryshe duhet me mziglu, haj me desta kum qilu. Buqet bofsha grumolloq, luj me barke mos jahoq, se qashtu po ma ban qipin, takoj hollin ma kondyrtin, se qashtu po ma ban qipin, takoj hollin ma kondyrtin. Faleminderit. Realis sonte ishte kjo e tëra, sigurisht për parë javën tjetër, me këtë diçka ndryshe. Plani mirë, ndroni bukur e zgjohuni në pasë. Natën e mirë, miru pasën javës tjetër.